Covid-19, këshilla për një sezon turistik të sigurt. Pastrimi dhe dezinfektimi duhet të zbatohen me rigorozitet në bare, restorante, shezlongje dhe në çdo ambient. Në strukturat akomoduese duhet të ruhet distancimi fizik, jo më pak se 1.5 meter. Stafi i shërbimit në kontakt me pushuesit apo vizitorët duhet të mbajë domosdoshmërisht mask. Kujdes me përdorimin e ashensorit, respektoni distancën dhe higjienën. Hapësira midis çadrave dhe ndenjësve të pushuesve duhet në distancë jo më pak se 3.5 metra. Shmangni grumbullimet e çdo lloji. Shmangni ambientet e mbyllura. Konsumoni ushqimin në ambientet të hapura. Mos këmbeni aksesorët e plazhit me të tjerët. Ruani higjienën vetjake. Nëse keni temperaturë, mos u nisni për udhëtim dhe mos frekuentoni plazhin.